Të dashur vëllezër e motra, ju uroj paqe dhe gëzim të gjithëve. Mirë se keni ardhur në këtë transmetim, në të cilin do të lutim së bashku Rruzarjen e Shenjtë. Unë jam I lumtur për secilin prej jush dhe ju ftoj përzemërsisht të bëni shpërndarje tek miqtë tuaj, tek të afërmit, tek shokët që keni në profilet tuaja përkatëse, në mënyrë që të përfshijmë sa më shumë vëllezër e motra në këtë Rruzarje të Shenjtë. Si gjithmonë kur shkohet në punë, merren mjetet e punës. Në Rruzarje, instrumenti punës sonë është janëratët, që do t'i përdorim Rruzarja gjatë lutjes. Du me falenderu nga zemra të gjithë ata që poshtohen miq të rinj, ata që kanë bën follow tani, ju falenderoj. Ju uroj mirë se ardhje në transmitim. Ju kërkoj që ta lëm pa komente në TikTok, sepse e lusim Rruzarjen ma me paqe. Në fund, unë knaqem rri me ju duke bashkëbisedu pa problem. Por gjatë Rruzarjes, ndoshta është një shkëputje vëmendjes edhe në ndihmon ma shumë. Jenë në kontakt me Zotin, është I diçka e mrekullueshme. Mos të tohna me gjana tjera, me asi gjana tjetër, edhe pse komentit na duken diçka e bukur se bashkëndajmë, por juftoj që të rini në kontakt me Zotin, të shijoni. Keni bol gjatë ditë se dhe mëra mi e zhvonë me nai të shkrujt komente kujt doni, me shkrujt mesaje. Tash të shijojmë këtë lutje, të marim frymë thellë, të gjejmë një pozicion të rehatshëm në shtëpinë ku ndodhemi, në mënyrë që të mos kemi ndonjë shqetësim gjatë lutjes, që askusht mos na shkëpuz vëmendjen. Lutja që ne do të përjetojmë do të jetë një moment çlodhjeje për ata që janë kthyer nga puna të lodhur. Një moment të çlodhje dhe relaksi për ata që janë të sëmurë, që janë të stresuar. Një moment ku jetojmë së bashku si vëllezër dhe I drejtohemi të njëjtit atë qiellor, që na do me një dashuri të pakufi. E kjo është ajo që kam dëshirë me nda me ju. Se Zoti është I shartum në ne, realisht. O, në fundin e jetës, kur ta kuptojmë qëfar mrekulliet ka kenë një jetën tonë. Por unë do t'isha I lumtur që ta kuptonim që tani. Sa bukur me kuptu edhe me përjetu gjatë jetës toksore, me pas këtë vedije, se Zoti është shartu në ne, banon në ne. A dini kur bëhet shartimi, si merret dega një pemë tjetër e vet në një pemë tjetër. Ajo pemë pastaj frytet që jep, jep ndryshe, nuk jep të barabarta sikur I ka dhënë përpara. Është një bashkim që jep një fryt të ri. Edhe bashkimi jon me Zotin jep fryte të reja. Krijon një personalitet të ri. Është një mrekulli, vëllezër e motra. Ju jeni një mrekulli e Zotit. Ne jemi një mrekulli e Zotit. Ju ftoj përzemërsisht ta shijoni këtë mrekulli. Jena një mrekulli e Zotit. Jena drita e Zotit në mesin e kombeve. Është realisht si një shartim, si një shartim. Në ne, se Zoti ka ardhur me banu në ne. Nuk jena më na, për këtë pali, apostull thot, nuk jemi më ne që jetojmë, por është Krishti, nuk jam më unë që jetoj, por Krishti banon në mua, Krishti jeton në mua, e Krishti është jeta jonë. Atëherë kështu po vjemi në pranin e Zotit, juftoj të shioni me të vërtet këtë lutje, me besim, edhe me një besim të malë, a imaginoni, Unë jam ka që lumë të redi se Zotë jashtë në mund këto momente. E du me o knaqë me Zotin në jetën teme, me këtë Zotë që ashtë I gjallë në mesin tonë.
E kështu juftoj edhe juve që ta shijoni. Mos u shqetësoni për asgjë. Përveç se për diçka, për bashkimin me Zotin. Lini gjithçka në këto momente e shijoni këtë lutje. Sa bekim, sepse nëse Zoti është në ne, edhe dhimbjet fizike pastaj perceptohen ndryshe, nuk ndihen më, ndodh diçka, ndodh një mrekulli. Edhe problemet psikologjike shërohen lehtësisht. Ndoshta ti e ke quajt veten smur deri tash, edhe të tjerët të kanë quajtur të smur. Ndoshta ke qenë realisht i smur. Po nëse Zoti banon në ty, që banon realisht, unë jam i sigurt. Atëherë çfarë shqetësimit mund të kesh ti? Mos u shqetëso për asgjë. Zoti banon në ty e ti banon në Zotin. Po fillojmë në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. O Shpirt Shenjtë, e prej qiellit derdhë mbi ne, rreze tua plot me dritë. Eja, o Atë për nevojtar, eja ti në dhën ti bujar, eja ti që mendje të shëndret, ti në ngushtica në ngushëllim vjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhurit në jetë rishta sforcon. Në munde djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti të erzemrat ngushlon. Drit hyjnore plot shenjë të ri, në ish... Në natyrë të njëriu gjithë qëndronë, që tjetë shenjtë si ti donë, njollat heq dangat pastro, në shpirtra tanë hiret rigo, varët e mëkatit na i shëro, qka është e brisht këndshëm lako, qka është e ftoht me flak rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto. Na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhënti qaq dëshirojmë. Mundin ton ti na e shpërble, në mëkat të vdesim ti mos na lër, bëj me ty në amshim të gëzojmë. Amen. Aleluja. Besoj në hyjnë, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zë për virtyt të shpirtit shenjt, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet, nën poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, të tretën ditën gjallë së vdekuri, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjt, Ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit. Besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillit të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi.
Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryt i barkot të ndjezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt. Zan pa me ka të rilshëm. O Jezusim, na i falë më katet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Maris, e prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni e na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne. Shën Jozefi, lutu për ne. Shenjtërit Pietri dhe Pali apostoj, lutuni për ne. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli kryengjëj, lutuni për ne. Dërgo Zot, apostit e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e parë të lumturisë, të mendojmë Jezusin që ngjallet prej të vdekurve. Nel primo mistero glorioso si contempla la risurrezione di Gesù. Sa bukur vlezër e motra, ne besojmë në këtë mister të ringjalljes. Ringjallje do të thotë fitore mbi vdekjen. E në rastin ton, në rastin e Jezu Krishtit, një fitore vendimtare mbi mëkatin. Ju kujtoj vlezër e motër, nëse është dikush në transmetim që vuan prej ndonjë vesi, që vuan prej ndonjë frike, që vuan prej ndonjë ankthi, unë ju siguroj se ka shërim. Kur Krishti ka mund vdekjen, mundet me shëru edhe së mundjet e tua. Joftoj të merë një pjesë në rozare deri në fund, sepse shumë gjana i bojmë gjadic, i kushtojmë kohë miqve, punës, drekave, darkave, një orë për Zotin, aban, për këtë Zot që ka dhuru krejt jetën për ty, e të jep jetën e përjetshme. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roft emrit, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajtë tonë, na si falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen.
Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt. Zan pa me ka të rilshëm. O Jezusim, na i fal më katet tona, na shpëto prej flakës e ferrit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Maris, e prorët tanë hyjnorë. Na ndihmoni e na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Mbretëresha e paqes, luto për ne. Shën Jozefi, luto për ne. Shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj, lutuni për ne. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjëj, lutuni për ne. Dërgo, Zot, apostët e shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjitet në qiell. Nel secondo mistero glorioso si contempla l'ascensione di Gesù al cielo. Edhe Jezusi, që është Zot e njeri në të njëjtën kohë, është ngjitur në qiell, është bashkuar përfundimisht me Atin e Tij qiellor, por me realizu edhe një bashkim të përsosur me se cilin prej nesh. Në përmjet në gjitje së Jezusit në qiel, edhe ne, edhe jeta jonë toksore, është lartësuar në realitetet hyjnore. Ti e krijuar për qielin, edhe pse zemra jote kërkon sa ndej këndej, rehatit toksore, ajo zemër nuk ka përgjet pushim përveç se në Zotin. Zemra tona kanë për të gjet pushimin e vërtet vetëm në Zotin, vlezër e motra, sepse ne jemi krijuar për Zotin, për t'i dhënë lavdi ati e për të qëndruar të bashkuar me të. Dash Zotit që shumë zemra sonte të preken në këtë rruzare, e t'ja japin zemrat e tyre Zotit.
dëshiroj të këndoj një refren. E gjatë këti refreni, me një akt besimi, të gjithë t'ja japim zemrën tonë Zotit. Sonte. O Zot, jam në këmbët e tua. O Zot, ta jap zemrën ty. O Zot, jam në këmbët e tua. O Zot, ta jap zemrën ty. Ti më prano, ti më fal, hirin tënd thras për mbi mua. Ti më liro, ti më shëro, e në ty rinjallur gjithmonë do të jetoj. A ty në qeje në qiel, u shenjë të roft e mërjët, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiel ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na jep sot, na i falë fajtë tonë, as i falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tondim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shenjtja Marinën e hyjit, lutu për ne më katarët, tashë në finjë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi.
Shenjtja Marinën e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Lëvdiati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. Zanë pa me ka të rilëshëm. O Jezusim, na i falë më katet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Maris, e prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni e na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Mbretëresha e paqes, luto për ne. Shën Jozefi, luto për ne. Shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj, lutoni për ne. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjëj, lutoni për ne. Dërgo Zot, apostët e shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të lumturisë të mendojmë shpirtin shenjt që zbret mbi apostojt. Nel terzo mistero della gloria si contempla la discesa dello Spirito Santo su Maria Santissima e gli Apostoli. Zbrazja shpirtit shenjt është një realitet, vëllezër e motra. Shpirti shenjt zbret edhe mbi ty. Kushdo që ti jesh, sepse shpirti shenjt don me zbrit në përzemrat e njerëzve. Don me banu në mesin tonë. Ashtë shpirti Zotit. Shpirti shenjt ashtë vetja e tretë e trinisë së shenjt. Ne të krishterët, kudo që ndodhemi në për botë, të gjitha emërtimet e ndryshme të krishterat që ekzistojnë në botë, besojmë në një Zot që ashtë trini, Ati, Biri dhe shpirti shenjt. Shpirti shenjt është personi tretë, veta e tretë e trinisë së shenjt. Dhe është një mrekulli sepse vepron, nga një herë vepron në heshtje, vepron me dashurinë zemrat tona, vepron me dritë, me një ndriçim, vepron me shërime, duke shëru. Prandaj hap një zemrat tuja sonte ndaj veprimit të shpirtit shenjt. Unë dëshiroj me thirr shpirtin shenjt me një refren, e kështu edhe ju në përshpia tuja thire një bashkë me mu. Më ndriqo ti o Jezus me shpirtin tënd, më ndriqo ti o Jezus me shpirtin tënd, më ndriqo ti o Jezus me shpirtin tënd, më ndriqo më shenjtro Zot. E lër mua të ndjej zjarin e dashuris, këtu në zemrën time, o Zot. E lër mua të ndjej zjarin e dashuris, këtu në zemrën time, o Zot. Më forco ti o Jezus me shpirtin tënd, më forco ti o Jezus me shpirtin tënd, më forco ti o Jezus me shpirtin tënd, më forco më shenjtro Zot. E lër mua të ndjej zjarin e dashuris, këtu në zemrën ti me o Zot. E lër mua të ndjej zjarin e dashuris, këtu në zemrën ti me o Zot.
Vllazën e motra dëshiroj të ftoj që të nxisni persona të tjerë të marrin pjesë në transmetim. Nga një herë është e mjerueshme kur shohim që shumë shpirtra mashtrohen e shkojnë si mizat në mesin e mbeturinave të rrjeteve sociale. Sa mbeturina, sa helme na transmetojnë rrjetet sociale nga një herë. E pikrisht pas atyre helmeve, pas atyre mbeturinave, sa e sa të rinje të reja, sa e sa të rritur dhe fëmijë. E kur bëhet fjalë për një rruzare, për pak kohë me Zotin, mezi mblidhen pak vetë. Ju inkurajoj, vlezër e motra, të mblidheni rreth rruzares. Ka diçka të veçantë këto që bota nuk jo jep. Atin që je në qilë, u shenjë të roftë emri jëtë, artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajto, na si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtë ja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtë ja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina na hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. Zan pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona,
Na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë, prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni e na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Mbretëresha e paqes, luto për ne. Shën Jozefi, luto për ne. Shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj, lutoni për ne. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjëj, lutoni për ne. Dërgo Zot, apostët e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katër të lumturisë të mendojmë Virgjërën Mari që qenë ngritur në qiell. Nel quarto mistero glorioso si contempla l'assunzione della Beata Vergine Maria al cielo. Sa bukur edhe Maria është fryti par i ringjalljes ndër krijesa. Pas Krishtit, Krishti është Zot, por Maria është fryti par i ringjalljes. Ajo është ngjitur në qiell me trup e me shpirt. Dhe është model për ne që ta dëshirojmë qiellin, të mendojmë gjërat e qiellit, ata që janë lart dhe jo këto që janë poshtë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajt tonë, na si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Gutan Jezusi. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinën e hyjt, luto për ne mëkatarët,
tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina në hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina në hyjt, luto për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Shof lavdëruar, enderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. Zan pa me katë të rilshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni e na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Mbretëresha e paqes, luto për ne. Shën Jozefi, luto për ne. Shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj, lutoni për ne. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjëj, lutoni për ne. Dërgo Zot, apostët e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të lumturisë të mendojmë kurorëzimin e Virgjërës Mari. Nel quinto mistero della gloria si contempla l'incoronazione della Beata Vergine Maria, Regina del Cielo e della Terra, e la gloria di tutti gli angeli e santi del Paradiso. Këtë vjetë që të fundit, vlezër e motra, ta... Si? Nëse dënë e këndojmë, se nuk e nga të rrisë. Nuk ka problem. Mirë. Mirë, si duhet. Po, e kënojmë, por e kushtojmë edhe për të sëmuret, për të gjithë të sëmuret, që janë duke në ndjekur, për të sëmuret që ju besojnë lutjeve tona, të lutna me gjithë zemër që Zotit veproj, e të shëroj sonte. A ti yn që jenë qëllë shëjt nuk joft e mnyt, artë mret një ajote, u baft vullnis ajote, si në qëllë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme jep na neve sot, një najne fajtëm kate tona, si një mna fajtër tanë, mos na le me rane kec, por largo na prej gjithë kec, ashtu kjo. Të fale Mari, hire plote zoti me, ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut të ndjezus. Shenjtja Marina në të nëzot, lutu për ne më katë nur, ta shën filt mërë të sonë ashtu kjo. Të fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut të ndjezus. Shenjtja Marina në të nëzot, lutu për ne më katë nur, ta shën filt mërë të sonë ashtu kjo. Të fale Mari, hire plote zoti me ty bekuar je,
Mbi gjithë gratë bekuar, fryti barkut tënd Jezus. Shenjtja Marino në tënë, Zot lutu për një mkatë nur, ta shenë fiut mërë të sonë, ashtu kjoft.